Të martohet një gjakovare me një katundar? Raste të ralla, ndoshta asnjë i till. Alketa ka shkuar në Gjakov dhe i ka intervistuar qytetarët të Gjakovës dhe i ka pytur se çfarë mendimi kanë për këtë gjë. Në mesin e tyre edhe kryetaren e qytetit Mimoza Kusari Lila. Përshëndetje nga Gjakova. Batutat për qytetarët e këtij vendi nuk kanë kufi. Gjakovarët cilësohen si qytetarë të cilët nuk e fshehin dot inatin ndaj fshatarëve. Ata po ashtu cilësohen si koprac apo thën ndryshe tahmaqar. Gjithashtu për njerëzit që jetojnë këtu janë thënë edhe barculeta nga më të rëndat. Por se a që ndrojnë këto pohime, i ndjekim përgjigjet e qytetarëve. Na këtë janë fshatarë, komplet. Edhe na bëjë qytetarë, do ma herë, do ma vonë. A jeni qytetarë, a fshatarë i Gjakovës? Këtë ndarë. Ka qytetarë civilizun, ka dhe fshatarë që në ma civilizun se Gjakovartë. Nuk më varët prej ka je, po më varët prej kulturë e je dhe që parë shambull jetë të tjertë. Ja, valla, s'kena qemna me fshatarë me përzi, po që shama po që kanë hinë këtum të ne. E mire, pëse s'kena qemna me përzi me fshatarë? Po për para, okon me pashaport, mi në qytetë, a vde, ta është i nasë, po kina përsham jo bovec, milion me hi. Ja më rejdojmë shumë. Jo, Allah, s'pësë bojmë për shfarë dalimë, s'pë di tash. Jo e një qytetarë, a fshatarë, Gjakovës? Pjesë qytetit, piskotës. Në finë piskotës. Po për shambull, a e kështë marë një femër të katunit? Po, më shumë. Shumë e cjallë të le. Në gjithë që. A e shë martu me një djallë fshatit? Jo. Pse? Pse, s'pë di. S'ka dhe të bukur, a vdi fshatarë, se duke, s'ka. Jo, nuk isha me ndu, as nuk isha martu pot. E pse? A nuk t'len mamija? Puna familjes edhe puna e vetë kulturave. Nuk pështatem në asnjë aspekt edhe kjo është. A je dhe maqarte? A jem ekonomik. Kursej. Kur kom kursej. A ma kështë qitë një kafe qëta? Po, ta kështë qitë një kafe. Po s'bën mirë, ta është ashtu e. Ta është nuk bën mirë. E vërtet, është qena në kafe, qena qena të pi kafe. E vërtet është ta maqarinë. Qa mëndën ti për qëtëtarë të Gjakovës? Po kështu shoqënijën të mirë, me atë sa kam pas shoka, mo për në aspekt finansav janë pak ta maqarë, janë. Ta maqarë jo s'pe di më varet. Në qëfar, ka njerë që janë ta maqarë dhe ka njerë që janë dorë qlirë, kështu që më varet për shka është jala. Unë e për veti nuk mbajnë bëjë emër Gjakovës, mbajnë një emër të një fshati që është në Deqanë, kështu që kam edhe kësi sene që thoi një ku ke katu e fshatit ose aje Gjakovës, aje e fshatit, po nuk ka lidhje. Kërsejmë kërë s'kemë, kërë kemë s'kërsejmë. Se e përket Tamas Qarve, është Gjakovar lindin me Fakultetin e Ekonomisë të Krynë. Ishin kohen tre shokë Gjakovar edhe përdoj me shumë Peshtinë. Edhe ta është e bojnë të tërë të mi pagu i taksi, edhe ta është i njësë taksi për Peshtinë, edhe ta është i bojnë aksident, e rrotullohet taksi, ta është i rrotat nëjtë dulësila, alo. Po këtë këtë taksisë e më thotë gjema i një mija, thotë o mija, thotë visë nëjtë që taksi mija se në fike. Spider-Man i Batman i që i ka thonë, a gjemi, shkatit. Nuk kemi të amasuar, po mënojmë për më vonë. Nuk kemi të amasuar, nuk mënojmë për një meter, po mënojmë për diku 20 metra. Dhe e pun të arrasës. Unë e kam pi vishnje. Unë e makjadut madhe. Vishnje. Unë e gjës. Kështë ka me i pagu? Pa i pagu në vetëm përjetën e jo. Asun jo. Asun jo. Asun jo. Apo keni pun ka fiqa, apo... Qyshmëre, o vinë Gjakovarë që ju i thuni dorë shtrëngun, e bojnë dorën e shlirë. Pinë di shka që s'ta mërmenja. Qa s'ma mërmenja, për shemë? Pinë di shka që s'ta mërmenja. Dhe i sa fare ha gjojnë? Mas shumë ti, për shemë, sa këndurë? Ta feq milion i 10 euro në ditë, bukër shumë. Në ditë s'ko qeter problema, qeter sanë. Super presim nga Gjakovarë që besoj që pret në i koqë. A jeni jo qëtëtar, a fshatar i Gjakovës? Qëtëtar. E qatë bënë? Ajo tërë thuj. Këtu dy janë fshatar, jeni me rrë edhe këtu vetë. Jo, ka rrë!
Qaj ka vera, qaj fshatare, hec fshatare. Qaj, bishe. Mas por jam qytetare. Fshatare t'i doj. Një fjallë e kanë thënë gjithë qytetarët, katonarin e ndukat ngrije me tapet katonar. Ku i vrejni jo katonarët, për shembull? Nga kultura që kanë, edhe dhe më thonë nga e fornja, dalon edhe e fornja, theksi atëne, edhe shumë shka tjetër. Qëfar kulture e kanë? Nuk janë matë kulturun ka, disa që janë matë kulturun, amo do tjerë nuk janë atë kulturun sa janë ata tjetër dhe kjo e bën dalimin midis qytetarëve, gjakovës edhe fshatarëve të fshatave. Kretë janë rrëna të bëllovë, ato një dojnë që shushin. Dojnë, dojnë, kretë i dojnë, fshatarët. A je qytetare, a fshatare, Gjakovë? O, qytetare. E që të bënë ty me konë qytetare? Do më thonë, je gjatësia, sa ku mërnu në Gjakovë, kena bënë më dalu që jena ma Gjakovarë, dhe është theksi, dhe janë kultura, civilizimi, kjo. Gjithashtu për qytetarët e Gjakovës thonë që bojnë shumë dalime mes qatarëve dhe nuk i dojnë as pak. A ke vrejt këto, apo ka gjithë të maheret, apo? Jo, në fakt mu mundur me ma imponu atë, dhe që se urje se bon atë dalim, ose absolut nuk e praktikoj atë dalim, mundur me ma imponu që ti e bon dalimin. Cila është forja ma e mirë për Gjakovarë që e kënë dëgju në herë? Në fakt ju të regoj një që une kom praktiku, se kom praktiku për që më ka ndodhë dhe më po një përshtypje bile pona hajgare me atë punë. Pas 2-3 muive në pozici kryetare, drejtori administratës, fillojme ma cingru në Viber. I thash, a denë që atë nivel kena mri që thash jena kena njësë mja cingru një tjetër dhe në Vibera. O, ju kryetare thavesh dishta me të pengu, thash bateria hargjitet njësoj, si me thirë une ty, si ti mu në Viber. Kjo është kështu si praktik, po mendej që edhe unë vetë bina atë kurthin e paragjykimit për bashkëpunëtorët e mi, po gjithsesi që është lajmi mirë është që me të vërtetë kemi reduktuar shpenzimet e komunikimit në minimum, kështu që besoj është pozitive. E ma merr mendja që në Gjakovë është edhe ndjenja e asaj që e vlerësojmë atë që ka e fitojmë. Do më thënë janë shumë kënaqur se falenderues me atë që ka e fitojnë edhe e mendojnë për ditë më të vështira, prandaj nuk janë edhe ndoshta aq dështirë sa mundën me qenë në vende tjera. Kjo ka qenë vetëm që oshtroh me shumë probleme ky vend, po këtë e ka bërë më të fortë dhe më agjil. Ma në fund kërkush smrivi me zgjidhni kryetare femën veç Gjakovarte bon këta.